është vetëm në nisje. Me thonë drejten, kushtrim nuk jam i befasum lidhur me këta dy persona, jo që i kom njohur personalisht, mirë po të e pas parasysh se një pjesë e madhe e njerëzve e trashëgimtarëve të qytetarëve të Kosovës që prende tyre kanë punuar në përshërbime informative në për institucione të Serbisë dhe të Jugoslavisë në sistemin komunist, në kohën e pas luftës me njerë kanë zënë pozita shtetërore, shpesh herë të inkorporuar nga UNMIK-u, EULEX-i, por edhe nga institucionet e qeverisë së Kosovës. Sa i përket zotit Qerimi nuk kam dëgju më heret, po sa kam dalë avokat që ka qenë polic dhe është larguar si dyshim, mirë po jo në këtë nivel si bashkëpunëtor i sigurimit shtetëror të Serbisë, ndërka që për zotin Bedri Shabani nuk kam pas informacione dhe nuk e kam njohur, mirë po pas një dyshim këta kanë kryer një veprimtari jashtëzakonisht dëmshme për interesin e qytetarëve të Kosovës, interesin e Kosovës, sepse rrezikimi i rendit kushtetues juridik nuk nënkupton vetëm thjesht rendin juridik dhe kushtetues, por edhe dëmtimin e përgjithshëm të interesave të shtetit dhe qytetarëve tonë. Nga dhënat e deri tani të prokurorisë, a keni parë provat forta të cilat me një varvorme e dëshmojnë inkorporimin e tyre në një veprimtari spionazhi, apo ka hapësirë të dyshohet dhe të mendohet që këtu mund të jetë një lloj betejë lufte politike? Nga sot nuk mund të konsiderohet vetëm dëshim, sepse kemi tash është akt akuza dhe ka kaluar me siguri edhe në nivel të akuzuarve, që do të thotë dëshimi i bazuar tashmë ekziston dhe në akuzë rreth 50 faqe ajo është me provat mjaftueshme, me vetë faktin që ka përgjime, ka fotografi, kanë gjetur diagrame, skica të ndryshme nga këta agent të rekrutuar nga sigurimi shtetëror i Serbisë, prova ka të mjaftueshme dhe tash ajo që mbetet edhe prokurorit, por edhe gjykatës që të veprojnë jashtëzakonisht ashpër, sepse mund të ketë edhe agent të shërbimeve të vendeve tjera që edhe ajo është ndaluar, mirë po në këtë kohë, në këtë periudhë, në këtë krizë, në gjithë rajonin dhe në gjithë botën, dikush tjetë i involvuar dhe tjetë i rekrutuar nga shërbimi informativ i Serbisë, është jashtëzakonisht e rrezikshme dhe këta persona meritojnë dënim të ashpër në shkallën më të lartë nëse vërtetohet fajësia e tyre. Beraktari, si i pat ju të dhënat e fundit, ngarkesat e fundit për dy të akuzuarit edhe përmendjen e emrave të veçantë edhe në lidhje